Kandidati i Aleancës Kombëtare për Integrim Valbon Limani do të jetë kryetar komune në Gostivar në 4 vjetët e ardhshme, pasi që në zgjedhjet e djeshme të ripërsëritura ka marrë 15.345 vota ose 64.48%, kundër kandidatit të koalicionit Vlen, Nevzat Bejta, i cili mori 7.510 ose 31.56%. Në shtabin e AKI-s, ku të buan dhe analizuan rezultatet, filloi festa dhe Limani tha se ka korrur fitore ndaj kundër kandidatit të Vlenit Nevzat Bejta. Ai shprehu falënderim për mbështetjen e votuesve. Dallimi me kundër kandidatin është më tepër se 2-1. Gostivarasit votuan me Gostivarin në zemër dhe të gjithë u dërgojmë vetëm një mesazh, të fala nga Gostivari. Në Vrapçisht, kryetar komune do të jetë Isen Shabani, po ashtu nga koalicioni Aleanca Kombëtare për Integrim. Shabani mori 5.414 vota kundër kandidatit të koalicionit Vlen, Zulhajrat Demiri, i cili mori 3.135 vota. Pas përfundimit të zgjedhjeve, kryetari i ri i komunës së Vrapçishtit tha se kanë fituar 2-1. Kemi një rezultat 2-1, afërsisht nëse përkthejmë në numër të votave, dallimi është diku 3.000 vota, jemi në përsi. Falënderim të veçantë për aktivin politik të Aleancës Kombëtare për Integrim. Sigurisht që nuk diskutohet dhe di liderëve tanë që na kanë mbështetur maksimum. Në ndërkohë, krerët e koalicionit të Aleancës Kombëtare për Integrim, Ali Ahmeti dhe Arben Taravari, uruan Limanin, ndërsa kërkuan edhe zgjedhje të parakohshme. Përveç që është përdor në komuna tjera inxhinieringu, këtu është përdor një mjet tjetër sabotazha, bojkoti, që ne të mos triumfojmë në rrethin e parë të zgjedhjeve. Duhet ndaj këshetësim që nuk e kam shfaq. A thua do shkilet besa e dhonë. Dua të falenderoj çdo aktivist. Aleanca Kombëtare për Integrim u tregua se bashkë mund të bëjmë rezultate të jashtëzakonshme dhe kjo më është një frymë e re e cila besoj se do të vazhdojë në zgjedhjet parlamentare të cilat unë i pres 2026, ndash ato të mbahen në maj apo në tetor. Sidoqoftë, fitore e madhe e Aleancës Kombëtare për Integrim, do me thënë u tregua se kur 2 parti politike, apo më shumë parti politike, këtu është edhe zotri Murat Sali, i cili gjithashtu është pjesë e Aleancës Kombëtare për Integrim, i falenderojmë të gjithë partive politike të cilat na kanë përkrahur dhe na kanë ndihmuar. Kandidati i koalicionit Vlen për komunën e Gostivarit, Nevzat Bejta, pas përfundimit të procesit zgjedhor, tha se edhe pse rezultati nuk ishte ai që shpresonin, mesazhi i qytetarëve ishte i qartë, dëshira për ndryshim ekziston dhe është e fortë. I falenderoj të gjithë qytetarët të cilët e mbështetën ndryshimin dhe ishin kundra krimit që është bërë për 8 vjet të shkuar. Ata e këqpërdorën financat e komunës të cilët i kanë plashkitur, edhe për një javë rresht ata kanë ndajtur shumë para të qytetarët e Gostivarit, edhe besoj se institucionet e shtetit do të hyjnë në komunë dhe do të vërtetojnë krimin që e ka bërë Taravari dhe e ka vazhduar Limani. Na do të vazhdojmë me aktivitetet tona, edhe besoj se çdo gjë do të dalë në sipërfaqe. Nga koalicioni Vlen thonë se shqiptarët folën me një zë në 10 komuna për ndryshimin, ndërsa uruan Limanin dhe Shabanin për fitoren. Vlen është fituesi absolut i zgjedhjeve lokale me 10 komuna të fituara, duke konfirmuar fuqishëm besimin qytetar dhe mbështetjen e gjerë që shqiptarët i dhanë ndryshimit. Përshëndesim për mbylljen zyrtare të procesit zgjedhor lokal, i cili u mbyll dje me zgjedhjet e përsëritura në Gostivar dhe Vrapçisht. Me këtë rast, u urojmë fitoren kandidatëve nga opozita, Valbon Limani dhe Isen Shabani. Vlen do të vazhdoj të punoj me përgjegjësi për qytetarët dhe në interes të shqiptarëve kudo, duke e shndërruar këtë besim në punë konkrete dhe zhvillim real, thonë nga koalicioni Vlen.
Kandidati i vetëm në qendër zhup, Arjan Ibrahim, nga Partia Demokratike e Turqve, nga 100% të votave të numëruara, ka marrë gjithsej 973 vota, po aq sa kanë votuar. Kryetari i VMRO-DPMNE-s Hristian Mickoski njoftoi se Oner Jakupovski nga VMRO-DPMNE ka fituar zgjedhjet në komunën e Mavrovro-Stushës. Mickoski tha se me këtë VMRO-ja fiton komunën e 56, ndërsa LSDM-ja opozitare mbetet me 6 komuna.